flasim më gjërësisht për këtë problematik, por edhe për problemet e trafikut në përgjësi me zotin Gerard Baka, specialisti trafikut rrugor. Ju përshëndes, faleminderit që jemi në në këtë komunikim, zotin Baka. Faleminderit u ftesën. Fillimisht do të doja që ndaleshim pak tek shqetësimi i parkimeve, besoj pasur mundësi të paktën ta dëgjonit kronikën tonë e njohur me këtë fenomen, pra me zaptimin e tyre me karrige dhe bidona me mjete rrethanore, çfarë masash duhen marrë sipas jush? Absolutisht që është një fenomen i shpesht në rrugët e kryeqytetit dhe shpeshherë policia rrugore në bashkëpunim edhe me strukturat e policisë shtetit, me policinë e rendit apo dhe me policinë bashkiake, kemi ndërhyrë, kemi marrë masa, edhe pse jo janë proceduar persona cilët her pasere janë bërë pengesë për këtë lloj fenomeni, pasi në rastet kur sinjalizimi vertikal në i vendosur nga endi pronari i rrugës thotë që ky është një parking publik dhe jo parking që është i rezervuar për një subjekt tregtar apo për një individ, atëherë ty të ndalohet kategorikisht të uzurposh këtë hapësirë dhe ta personalizosh apo ta personifikosh për qëllimet e tua përfituese ekonomike. Do doja që ndaleshim pak edhe tek nisja e vitit të ri shkollor, pra nesër hapin dyert shkollat për nxënësit. Ka një plan masash për të shmangur trafikun e rënduar i pritshëm për nesër? Komisariati i policisë rrugore sot ka zhvilluar shpalosjen e planit operacional në bashkëpunim dhe me policinë bashkiake dhe janë hartuar, është hartuar plani masave, mënyra se si do të operohet, plan vendosja e shërbimeve të policisë rrugore dhe të policisë bashkiake në afërsit shkollave, në kryqëzimet ku do pritet që të ketë shtim fluksi trafiku për shkak edhe të ngarkesës që pritet nesër, sepse është dita e parë shkollës dhe shumica e prindërve janë të interesuar që fëmijët e tyre të shkojnë sa më komod në destinacionet e tyre të shkollave nëndëvjeçare apo të shkollave të mesme. Dhe sigurisht neve kemi hartuar planin e masave, kemi vendosur në zbatim dhe duke filluar nga orët e para të mëngjesit ditës së nesërme dhe për gjatë ditë javës në vazhdim do të ketë forca të shtuara policore në afërsitë të çdo shkolle dhe në afërsitë të rrugë kalimeve të pikave kryese dalëse të kryeqytetit për të bërë të mundur lehtësimin e trafikut dhe për të krijuar kushtet komode të gjithë përdorësve të rrugës. Zakonisht, cilat janë akset më problematike në kryeqytet, zoti Baka? Ka disa segmente rrugore, ne nesër do të eksperimentojmë për të parë si realisht do të reagojnë banorët e kryeqytetit në lidhje me fluksin e trafikut, pra do të shikojmë cilat segmente, edhe pse ne tashmë jemi të përgatitur për të marrë masa në ato segmente ku ne mendojmë që shtimi i fluksit do të jetë i madh dhe kemi përqendruar forcat tona më së shumti në këto segmente rrugore, siç mund të jetë njëhet hyrës e dalëse të kryeqytetit, ishe Shqiponia, Lapraka, Palatin me Shigjeta që lidh me kombinatin apo unazën e madhe, rreth Arben Brocit që është në rrugë të Elbasanit, që më shumë problematikë mendoj që do të jetë segmentit e kryqëzimi liceut, për shkak edhe të shkollës Kosova që ndodhet aty, dhe rruga e Dibrës sigurisht që pritet të ketë një shtim fluksi, rruga Hoxha Tasim, edhe ajo është një segment rrugor kur gjatë gjithë sezonit arsimor ka pas ngarkesë dhe jemi përgatitur, do të bëjmë maksimumin tonë për të krijuar sa më lehtësira në trafik, por sigurisht kërkojmë edhe një apel, po i bëjmë një apel të gjithë prindërve që në ato shkolla ku i kanë afër dhe kanë akses për të shkuar me këmbë, do kërkonim i kuptimin e tyre të shmangin lëvizjen e automjete për të krijuar sa më lehtësira në rrjedhshmërinë e trafikut dhe kjo do të ndihmonte jo pak në mbarvajtjen e trafikut, jo vetëm për ditën e nesërme, por edhe në ditët në vazhdim. Ju pyes pak, zotë Baka, edhe për problematikën me urbanët, a do të kërkoni ju shtimin e tyre në mënyrë që të mos presin qytetarët mbi 20 minuta në stacion, mos të edhe më tepër për linjat saktuara? Kjo më shumë është një pyetje që mund t'i drejtohet instancave të tjera, por neve sigurisht që me shtimin e mjeteve transportit publik, minimizohet lëvizja me automjete dhe sigurisht është interes të policisë rrugore që të ketë sa më shumë lëvizje të mjeteve transportit publik, kryesisht autobuza, sepse në këtë thën kjo, sigurisht do të na ndihmonte që ne të kishim sa më pak trafik dhe do të na krijonte lehtësira në mbarvajtjen e trafikut.
Dhe një pyetje fundit, a ka një rregullor apo plan masash edhe për furgonët e shkollave, ushtrojnë kontrole për sigurinë e nxënësve në këto mjete që shërbejnë për transportin e tyre, mjaft e rëndësishme? Absolutisht është mjaft e rëndësishme si pyetje, falenderoj që më bëre. Sigurisht që policia rrugore në bashkëpunim edhe policinë bashkiake, por edhe me drejtorinë e përgjithshme të shërbimit transportit rrugor, ka ushtruar e pas ere kontrol për këtë kategori, për të parë a janë në përputhje me aktet normative, a i respektojnë kapacitetin e fëmijëve, sepse jo pak herë kemi rastisur që këto drejtuesa mjetesh mbajnë mbi kapacitetin e tyre fëmijë, duke mbajtur në këmbë, duke rrezikuar jetën e atyre që ndodhen në mjet, por edhe pse jo edhe të përdozve të tjerë të rrugës. Sigurisht do të jenë në fokusin tonë dhe e pasere ne do të hartojmë plane masash operacionale jashtë planit ditor që mund të themi që do të ushtrojmë kontrole të detajuara me këtë kategori për gjatë gjithë vitit. E kemi ushtruar gjatë viteve të shkuara, sigurisht do të jetë në fokusin tonë edhe në muajt edhe në sezonin arsimon në vazhdim. Ju falenderoj për kohën, ju përshëndes dhe ju uroj një punë të mbar gjithë javën në vijim. Ju falenderoj dhe unë juve.